Partia Europa Tani ka shpallur fitoren në zgjedhjet parlamentare të malit të zi. Europa Tani kryesoj me 26% të votave, duke siguruar kështu 24 mandate në parlamentin e ri. Lideri i partis, Milojko Spajić, tha se kanë arritur një rezultat të mirë dhe presin që qeveria të formohet sa më shpejt. I pyetur se me kë do të formoj qeverin, Spajić tha se e ka bërë të qartë që s'ka koalicion me PSD-n dhe Lëvizjen Qytetare Ura të Dritan Abazovic. Sipas rezultateve preliminare, Partia Pro-Europiane Demokratike e Socialisteve doli e dyta me 23.8% të votave apo 22 mandate. Alianca Konservatore për të Ardhmen e Malit të Zi e udhëhequr nga Fronti Demokratik Pro-Serb dhe ai Pro-Rus fitoi 14.7%, ndryshe 13 mandate, ndërsa Lëvizja Ura e Dritan Abazovic, kryeministrit në largim, arriti të marrë vetëm vendin e 4 me 12.3% të votave apo 11 mandate.